Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Itali ku një familje shqiptare është shuar plotësisht me 4 anëtar. Për të folur mbi këtë ngjarje kam të ftuar në një lidhje direkte avokatin e njohur Eduard Mullaraj. Zoti Mullaraj, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit juve që më jepni mundësi. Zoti Mullaraj, çfarë ka ndodhur? Atëherë, në Itali ka ndodhur një tragjedi familjare ku një familje prej 4 personash ka humbur tragjikisht jetën. Dhe për të në radhë parë doja të jepsha kushëllimet më sinqerta për të familje dhe për tragjedin që ka ndodhur në Itali, ku humbi jetën një familje prej 4 personash e cila është emigrante në Itali. Kjo familje, familja Kola, e cila fillimisht emigroi në Greqi për një punë, për një jetë më të mirë dhe mbasi punoi për një periudhë të gjatë në Greqi, u transferuan në Itali për një jetë më të mirë. Mbasi mori gruan dhe 2 fëmijë të arti, u stabilizuan në një zonë të Italisë ku filloi të punonte. Kjo familje, e cila kishte një djalë dhe një vajzë, punuan për një periudhë të gjatë kohore dhe atje ndërtuan jetën e tyre, ku vajza u stabilizua në shkollë, e cila ishte 15 vjeçe, dhe djali ishte 2 vjeç punonte, mbasi kishte bërë dhe kursin për hidraulik dhe punonte dhe elektricisht. Arti kishte një projekt, mbasi ishte një punëtor i mirë, për të blerë një shtëpi dhe ta kishin tyre. Shtëpinë kishin 3 vite që e kishin blerë, por nuk e kishin mbaruar akoma së restauruar i komplet. Dhe mbasi e restauruan këtë banesë, u futën për të jetuar. Por një aksident i ndodhur brenda familjes, për të cilën shoqëria jonë nuk është përgatitur akoma, jo më sepse nuk kemi as kulturën për dioksid e karbonit dhe për të gjitha helbrat e gazit karbonik. Pasi neve gjatë gjithë jetës sonë jemi rritur me korrent, me ngrohje me korrent dhe me dru. Kjo është arsyeja e parë dhe fatkeqësia e parë që duke mos e njohur kulturën e dioksidit karbonit, i cili është një helm pa ngjyrë, pa erë, dhe të mbyt në mënyrë graduale, pa të njohur, pa të informuar, pa të paralajmëruar, i solli këtë tragjedi kësaj familje. Por tragjedia e kësaj familje, ku bën jetën këta, nuk është vetëm një tragjedi njerëzore përveç asaj. Këtu duhet të filloj një hetim i përgjithshëm në raport me gjithçka që ka ndodhur në këtë familje. E para, duhej që të kontrolloj njëri gjithë impjanti i gazit që është montuar në këtë familje. Kush e ka montuar këtë impjant gazi? Cilët ishin punonjësit që montuan këtë impjant gazi dhe pasi e montuan këtë impjant gazi, si nuk vun një aparat i cili në Bashkimin Evropian kushton 20 deri në 50 euro, i cili jo vetëm është lajmërues, është një sinjal lajmërues për ngjarje, por parandalon edhe tragjedit. Kjo me sa duket nuk është vendosur në këtë familje. Dhe kjo e ka bërë atë më të dëmshëm që i mori jetën kësaj familje shqiptare me 4 pjesëtar. Nëse hetimet do provojnë se ka pasur mungesë të kontrollit teknik, e cila duhet të kontrollohej pra që nga momenti që është montuar kjo kaldari me këtë instalimi, si është certifikuar kjo kaldari, si është furnizuar me gazin kjo kaldari, nga e merr gazi, a është kontrolluar
në mënyrë sistematike e gjithë pajisja e rrymës që sjell gazin. Të gjitha këto janë pjesë e një hetimi që duhet bëhen në këtë shtet, në të cilin po në këtë zonë para 34 vjetësh ka humbur jetën po një familje. Pra, është e përsëritur ngjarja. Rregullat që dalin. Avokat, ka qenë familje shqiptare dhe kjo? Nuk dihet akoma se çfarë familje ka qenë kjo e para 34 vitesh, por dim që një familje me 4 persona ka humbur jetën po para 34 vjetësh po për këtë shkak, për shkakun e gazit karbonik. Dhe është rast i përsëritur në këtë zonë ku humbi jetën një familje për shkak të gazit të dioksidit karbonit. Kjo do të thotë që masat e marra ose hetimi i bërë ka qenë i përcipt për ngjarje e para, dhe e dyta nuk është marrë asnjë mas për të siguruar jetën kësaj familje. Nëse ne do të bëjmë një hetim të plot pa çka se ka humbur jetën një familje, dhe kjo do të jetë një mas parandaluese për të gjithë familjet e tjera që do banojnë në këtë zonë ose në çdo zonë tjetër të Bashkimit Evropian, ku shërbimet brenda familjes mbulohen nga gazi, jo nga korrenti. Kjo sepse gazi është më i lirë dhe në Bashkimin Evropian është instaluar në mënyrë permanente e gjithë mbrojtja e gazit dhe furnizimi me gaz. Sepse ne kemi shumë raste në Bashkimin Evropian dhe që dhe familje shqiptare kanë humbur jetën nga gazi brenda në banesë. Dhe kjo ka ardhur si rezultat i neglizhencës, mungesës kulturës dhe mungesës së kontrollit teknik të ushtruar për këtë çështje. Siguria në banesa nuk është një luks, por është një detyrim primar për të siguruar jetën të gjithë familjes. Dhe në këtë kushte, unë mendoj se duhet parë që a janë kontrolluar realisht të gjitha impiantet e gazit, pra ky impiant i gazit është kontrolluar në mënyrë sistematike nga ekspertët e kësaj fushë. Në këtë banesë ku është instaluar kjo kaldaj. E dyta, a mbajnë përgjegjësi administratorët, sepse kjo banesë është blerë dhe është pronë private sot e familjes Kola. Por ata që administratorët e zonës a mbajnë përgjegjësi për humbjen e kësaj familje? Do thosha, sepse nëse mbajnë përgjegjësi dhe ata duhet të ndëshkohen për pjesën e mungesës së kontrollit dhe të sigurisë brenda këtyre banesave. Dhe të ata duhet të kishte masa parandaluese për këtë familje. Pse them duhet të kishte masa parandaluese? Sepse masat parandaluese që do të bënin pjesë për këtë familje, do t'i mbronin jetën kësaj familje. Që në këto kushte, duke parë jo vetëm humbjen e kësaj familje, por duke parë dhe të gjitha përshtypjet dhe vlerësimet për këtë familje, që ishte një familje thjesht punëtore që punonte në mëngjesin darkë, një familje emigrantësh që kishte një respekt të jashtëzakonshëm në gjithë zonën. Jo vetëm për dy prindërit që ishin të edukuar, por në përgjithësi edhe për dy fëmijë, të cilët djali i madh i kishte vënë, Hajdari i kishte vënë shpatullat kësaj familje dhe punonte për të lehtësuar sa pak papan e tij, por dhe vajza Gjensila, e cila ishte një vajzë me ëndra mjaft të mëdha në Itali, ku ajo kishte edhe një stil të shkruajti shumë ekselent, ashtu si sot mësuesja e shkollës, ku tash të gjithë klasa apo i mbledhin të gjitha poezitë që kjo ka shkruar ndër vite me fantazinë e saj,
e cila kishte një ëndër mjaft mirë për të bërë një paraqire ashtu siç ishte edhe një kushërira e saj. Të gjitha këto ëndra u prerë në mes për shkak të një pakujdesie sado të vogël, masa e sigurisë, blerja e një sigurese e cila do t'ishte në banesë për sa që kushtonte deri maksimumi 50 euro, e cila do t'i mbronte jetën kësaj familje. Këto ishin disa nga osit dhe dënat për familje Kola, e cila humbi tragjikisht jetën në Itali. Avokat, një dëshmi mjaft rrënqese ka qenë edhe dëshmi e vllajt të ndjerit, i cili ka qenë i pari bashkë me karabinierët që ka shkuar në familjen e tij dhe ka konstatuar, po themi, viktimat. Siç duket edhe prania shumë e madhe e monoksidit karbonit, pra ka shkaktuar edhe vdekjen e tyre, madje ka bërë që edhe karabinierët që kanë shkuar në fillim kanë pasur vështirësi shumë të madhe dhe ka bërë që të dalim menjëherë nga banesa. Pra, pse ka kjo rrjedhje kaq e madhe e para dhe pse nuk ka alarm që paralajmërojnë që ka rrjedhje gazi, ka rrjedhje? Po, këtë thash pak përpara, sepse neve vim në një shoqëri që jemi rritur me një ngrohje tjetër dhe me një gatim tjetër. Nuk kemi mësuar me dioksid e karbonit, nuk kemi mësuar me gazin karbonik, nuk kemi mësuar me do të thosha kaldajat me gaz. Pavarësisht se nevoja na bëri që t'i mësojmë këto 35 vite, edhe këto modalitetet të ngrohjes dhe gatimit me gaz. Në familjen Kola nuk kishte një mas sigurie alarmi për rrjedhje në gazit. Nëse do t'ishte vendosur nga neglizhenca apo nga mungesa e kulturës apo nga kursimi, nuk mund thuash nga kursimi sepse 20 deri 50 euro bën një mas sigurie se e tillë, e cila do t'i paralajmëronte të gjithë familjen Kola për të dalë për jashta, nuk ishte vendosur në këtë familje. Dhe prandaj për këtë familje duhet bërë një hetim administrativ dhe një hetim i plot i të gjithë atyre që tregtojnë gazin në këtë territor të Italisë. Pse? Sepse nëse këta që tregtojnë gazin do t'i kishin udhëzuar për masën, do t'i kishin dhënë një shpjegim më të plot dhe një mas parandaluese më të mirë për sa i përket furnizimit dhe masave të rrjedhjes, atëherë do të kishim dhe një parandalim të kësaj ngjarje. Por tregtarët e gazit vënë dhe shesin gazin pa kontrolluar të gjithë elementet e tjerë që ka të bëjë me pjesën që thosha të masave sigurimi teknik. Dhe këto, dhe për këtë duhet të bëhet një hetim i plot nga prokuroria dhe policia që janë atje, për shkak jo vetëm për ta parandaluar të nensmet e kësaj, por dhe për t'i paraprirë një humbje jetët të mëtejshme të gjithë atyre personave që punojnë me gazin në këto zona. Do thosha që humbja e kësaj jete të kësaj familje duhet të jetë një mësim i madh për të gjithë shoqërinë atje, por dhe për shoqëritë e tjera për sa i përket përdorimit të gazit karbonik, i cili është mjaft i djallëzuar sepse nuk ka as erë, as ngjyrë, as shije. Ai të vdes në mënyrë shumë të ëmbël pa e kuptuar fare. Dhe kjo është ajo që i ka ndodhur kësaj familje, sepse nuk e ka kuptuar rrjedhjen, se nuk ka erë, nuk e kanë parë se nga rrjedh, e dyta dhe e treta kanë neglizhuar dhe masën e sigurisë që duhet të vendosej pranë kësaj kaldaje.
Çfarë ndodh me hetimet tani dhe nëse gjenden që ka pasur, po themi, neglizhencë nga autoritetet italiane, çfarë ndodh pavarësisht se jetët nuk kthehen më? Sigurisht, atëre kur bëhet një hetim, nuk bëhet për të kthyer jetë njerëzish, por për të parandaluar, për të parë masa, për të nxjerrë shkaqet dhe arsyet e ndodhjes së një tragjedie dhe për ta parandaluar këtë nesër dhe për të marrë disa masa tjera. Për këtë arsye, unë do thosha që hetimi që duhet ndjekin qoftë familjarët e familjes Skola, ka të bëjë me si është ndërtuar kaldaja, kush e ka instaluar kaldajen në këtë zonë, cilat janë masat parandaluese dhe profilaktike për shërbimin e kësaj kaldaje, sa herë është kontrolluar kjo kaldaj, sa kontrolle ka pasur dhe në fund fare cila është masa e sigurimit teknik që mund të jetë vënë për mbrojtjen e kësaj familje brenda ambienteve të banesës të cilën këta e kishin ble. Të gjitha këto dalin me një rezultat të fundfare, e cila ka të bëjë me pjesën që në këtë kushte ne mbrojmë jetë njerëzish, duke nxjerrë një rregullore të re dhe duke ndryshuar një rregullore të vjetër sa i përket përdorimit të gazit karbonik dhe dioksid karbonik. Avokat, faleminderit për informacionet që përcollët këtu me ne. Faleminderit juve.